Demis. Ndani të njëjtin mendim si kryeministri se koka korrupsionit janë gjyqtarët dhe jo politikanët. Kjo është arsye pse i keni lënë për një moment të dytë këto padi penale? Art fare se s'ka shqiptar që nuk e kupton që këtë e thot një hajdut që i trembe drejtësisë. E dëgjuan njerëzit këtë që pyeti gazetaria? Po është e qartë që drejtësinë korruptoi politika. Një politikan i korruptuar ka interes që gjyqtari dhe prokurori mos ta ndjekin, mos ta çojnë në burg. Drejtësia u korruptua nga politika. Dhe sa kohë që ka një qeveri të korruptuar, nuk do të ketë drejtësi në vend. Është iluzion. Iluzion. Prisni peshkun e madh. Këtë do të merrni. Sa kohë jetë Edi Rama kryeministër, sa kohë të ketë një qeveri të korruptuar, nuk do ketë drejtësi. Drejtësi do të ketë vetëm atëherë kur ka një qeveri dhe një kryeministër që nuk i bën presion drejtësisë. Dhe po ju a them edhe një herë këtë që ju kam thënë dhe ambasadorëve, që drejtësia është e kapur nga Partia Socialiste, që reforma në drejtësi nuk rezultoi në atë që deshëm ne dhe votuam ne, këtë s'ka fëmijë që nuk e ka kuptuar në Shqipëri. Por pozitivja është që nesër, me largimin e kësaj qeverie, të paktën askush nuk do të thotë dot që kjo drejtësi është në duart e qeverisë si do të vi. Dhe ky është hapi parë për kontrollin dhe balancën e pushteteve. Dhe kësaj drejtësie, nesër, unë do të drejtoj vetëm një kërkesë. Të vendos çdo politikan dhe çdo zyrtar të korruptuar para ligjit. Mos t'i mbroj, po t'i ndëshkoj. Duke nisur me qeverinë time të ardhshme e duke vazhduar me çdo që ka futur duart dhe ka zhvatur pasuritë e shqiptarëve në këto vite. Por që është fare qartë që drejtësinë korruptoi politika dhe që reforma në drejtësi, progresin dhe suksesin e saj e mban peng një kryeministër që ka frikë drejtësinë, këtë nuk ka shqiptar që se ka kuptuar. Mjafton të shohësh rastet Tahiri, Dako, Gjiknuri, e të kuptosh se çfarë tmerri ka Edi Rama nga drejtësia pavarur. Ju a thash edhe dje, po shumica e medjave e redaktorëve tuaj nuk e pan të arsyeshme ta transmetonin. Pse e mban Dakon kryesiaj? Se ka gjë më, ka sinjal më të fortë se sa departamenti i shtetit ta vënë në listën e zezë. Pse nuk bën zgjedhje, ai nuk bën zgjedhje parti për të mbajtur Dakon kryesi. Çfarë është ky Dako? Veza e artë është ky? Jo, më jo. Ky është dëshmitari i penduari, që nëse Edi Rama lëshon, del të dëshmon vjedhjet, patërdisjen, shkeljen e ligjit që ka bërë me urdhrit e Edi Ramës. Dhe një njëta gjë dhe me tjerët. Pra ne ka një dhe vetëm një shkaktar që reforma në drejtësi akoma nuk po jep rezultatet e veta. Dhe ky është Edi Rama që ka tmerr gjyqtarët dhe prokurorët e pavarur. Prandaj për gjithë ata që kanë investuar dhe shpresuar te reforma në drejtësi, edhe ata që bëjnë sikur janë të gëzuar kur e dinë fare mirë që u ka dështuar investimi i tyre deri tani, ka vetëm një lajm të mirë. Një qeveri e cila nuk do të kontrollojë drejtësinë është garancia vetme që investimi në reformën në drejtësi filloi të japi frytet e para. Një arsye më shumë që 25 prilli të jetë një ditë triumfi dhe bashkimi, sepse është shansi vetëm që reforma në drejtësi të filloi të jap rezultate. Me këtë qeveri nuk ka për të patur drejtësi.